Shfrytëzimi i pakriter i lumit mat për inerte ka vënë në lëvizje institucionet përgjegjëse. Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit në bashkëpunim me Policinë e Shtetit ushtruan kontrolle gjatë natës për gjatësisë së lumit, ku nuk munguan as masat dëshkimore për shkelësit e ligjit. Gjatë këtij aksioni u konstatuan 4 fadroma të cilat po gryhnin lumin për inerte në afërsitë të Milotit. Subjekti që po operonte u gjobit nga Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, si dhe u sekuestruan mjetet e rënda që po vepronin duke marrë inerte në lum. Drejtori i KMT në Lezhë, Flori Gjini, tha se monitorimi do të jetë i vazhdueshëm dhe nuk do të ketë tolerimin ndaj shkelësve të ligjit. Shfrytëzimi i paligjshëm i lumit mat për inerte nga kompanitë ndryshme mbetet një problem mjaftueshëm, ndërsa masat e pretenduara nga autoritetet kanë dështuar të vënë fre fenomenit. Nga marrja e inerteve, lumi ka ndryshuar rrjedh, duke gryrë qindra hektar tokë bujqësore, si dhe ka shkaktuar dëmtime 2 ura dhe urën Monument Kulture të Zogut, e cila ka rënë disa metra dhe rrezikon seriozisht shëmbjen totale.